Fenomeni i fshehtë që ka përfshirë universitetet, braktisja gjatë vitit akademik. Dhjetra të rinj që nuk fituan në degët që donin nuk i kanë ndjekur studimet, ndërkohë lajme të mira për ata që synojnë universitetin mjekësor. Rektori Arben Gjata publikon llogaritjet e reja që do të favorizojnë maturantët. Call center gjen mënyra të reja mbijetese. Pas falimentimit të disa kompanive resh në Shqipëri, kjo industri po shndërrohet në qendrat e investimeve në bursë. Operatorët marrin në telefon qytetarët italian dhe përpiqen t'i bindin të investojnë në platforma online tregtimi apo në aktivitetet e kursit të këmbimit. Përmbytje të mëdha në Kinë, autoritetet vendase raportojnë për 10 persona të vdekur e 10 të tjerë të plagosur. Shirat e rrëmbyeshëm që goditën rajonin kanë çuar në evakuimin e rreth 110.000 personave. Ndërkohë me mijëra të tjerë janë angazhuar në skuadrat e shpëtimit për të ndihmuar njerëzit. Përshëndetje, ju njohim më gjërësisht me lajmet. Gjatë vitit akademik që sapo u mbyll ndodhi një fenomen i heshtur, braktisja e universiteteve. Shumë studentë që fituan në degët që nuk kishin ndër preferencat e tyre nuk shkuan asnjë ditë në auditor dhe braktisja e universiteteve u kthye në një fenomen shqetësues, sidomos në fakultetet që vuajnë mungesën e interesit nga të rinjt. Dështimi i skemës së maturës shtetërore dhe pranimeve në universitete pakush e di që vazhduan edhe gjatë vitit akademik. Në muajin gusht dhe shtator të vitit 2016 u mësua se shumë maturantë mbetën pa universitete ose u regjistruan tek privati apo dhe tek degët jo të preferuara, por mëtej me këta të fundit dështimi u thellua. Shumë nga ata të regjistruar në degët që nuk preferonin sipas burimeve të INTV-s nuk u pan asnjë ditë në auditor ose të tjerë shkuan 2 apo 3 javë në mësim dhe braktisën më pas. Vetëm në një nga degët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, nga të regjistruarit të vitit të parë, rreth 14 prej tyre kanë lënë shkollën. Sot që ka përfunduar dhe viti akademik 2016-2017, askush nuk e di se ç'bëhet me këta të rinj. A do rinisin në universitetin apo do konkurrojnë, apo kanë braktisur ndoshta edhe vendin. Situata të tilla mund të përsëriten sërish, ndaj duhet menduar për një skem të re që të evitoj pakënaqësitë mes maturantëve. Për llogaritje të reja që favorizojnë një numër të madh maturantësh që duan të ndjekin Universitetin e Mjekësisë, rektori i tij Arben Gjata ka bërë publike detajet e pranimeve për vitin e ri akademik që do të minimizojnë problemet e hasura një vit më parë. Këtë vit të ri akademik për të gjithë maturantët që synojnë të studiojnë në fakultetet e Universitetit Mjekësor ka një lajm të mirë. Koeficientet e lëndëve me zgjedhje do t'i favorizojnë më shumë këta të këtij viti se ata që konkurruan një vit më parë. E teksa sqaron për llogaritjet e reja, rektori i këtij universiteti Arben Gjata thotë se këto ndryshime do të zbutin problemet e një viti më parë. Si vjet lëndët me zgjedhje kemi bërë po qenë të thelluara 1.25 koeficient, 1.15 po që bërtham, dhe çdo lëndë tjetër që nuk është nga lëndët që ka pas që janë kërkesa universitetit ton, i kemi dhënë koeficientin 1, gjë që i jep dhe mundësi për të korrigjuar ato problemet të vogla që ne kemi pas vjet. Rektori Gjata u ndal dhe te kuotat e pranimeve në disa fakultete, sipas tij në 2 prej tyre do të ketë rritje dhe përpasoj dhe më shumë student, ndërsa tarifat nuk do të ndryshojnë. Janë rreth 300 kuota, përfshirë dhe kuotat nga trojet, por për mjekësi flas, janë dhe një numër tjetër kuotash të cilat janë transferime për të plotësuar disa vende që kanë ngelur bosh gjatë këtyre viteve për shkak të largimit të studentëve. E njëjta histori është për stomatologjin, që ka një rritje të lehtë kuotave. Deklaratat rektori i Universitetit Mjekësor i bëri pas firmosjes të marrëveshjes me homologun e tij nga Prishtina, që parashikon bashkëpunim të frytshëm mes 2 universiteteve, që nga ato mes studentëve deri tek pedagogët dhe mjekët. Mbi 2000 shqiptarë kanë humbur jetën një vit më parë si pasojë e ndotjes së ajrit. Raporti tronditës për cilësinë e ajrit krahason vdekjen e vitit 2013 në vendin tonë që atribohen ndotjes. Raporti arrin në përfundimin se ato ishin 3 herë më të vogla se një vit më parë. Ajri ndotur po vret shqiptarët. Kjo është dhëna alarmante e bërë publike në raportin e cilësisë së ajrit për Europën. Sipas të dhënave të publikuara në raportin e fundit, thuhet se viktimat për shkak të ndotjes së ajrit në vendin tonë janë me mira, duke shënuar një rritje të ndjeshme gjatë 4 viteve të fundit. Në Shqipëri vdiqën prej ndotjes së ajrit 2120 persona, pjesa më e madhe tyre, 2010, janë shkaktuar prej pranisë së lartë të grimcave në ajër, 10 prej tyre prej dioksidit të nitrogenit dhe 100 prej ozonit.
Krahasuar me 4 vite më parë, numri i vdekjeve për shkak të ndotjes është trefishuar, e natyrshëm edhe numri të prekurve nga sëmundjet për shkak të ajrit është rritur ndjeshëm. Mësohet se në 2013 në vendin tonë numri i vdekjeve të shkaktuara nga ndotjet ishte 776, ndërkohë në raportin e cilësisë së ajrit për Europën, në rajonin e Ballkanit, numrin më të lartë të vdekurve e ka Serbia, ndërsa më të ultin e ka Mali i Zi. Produktet shqiptare nuk kanë ende standardet e duhura. Në ditën botërore të konkurrueshmërisë publikohet edhe raporti që e rendit vendin tonë ndër vendet e fundit në rajon për sigurinë e produkteve vendase. Standardet e produkteve shqiptare lënë për të dëshiruar, e kjo jo vetëm na bën më dyshues për produktet që konsumojnë, por edhe bizneset ende vazhdojnë të hasin bariera për tregtimin e tyre jashtë vendit. Ata nuk kanë certifikatat e nevojshme që garantojnë standardet. Kjo është e vështirë, sidomos për ata që duan të eksportojnë dhe ku konkurenca bëhet edhe më agresive. Sot në ditën e konkurrueshmërisë, Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim solli edhe një herë në vëmendje raportin që kanë vendet e Europës juglindore me certifikimin dhe se sa konkurrues janë në tregun global. Të dhënat për Shqipërinë tregojnë një situatë jo dhe aq pozitive në një vend i cili synon që të jetë model ekonomik për t'u antarësuar më pas në Bashkimin Evropian. Dhe në këtë pikë ne rezultojmë të fundit në rajon. Në raport thuhet se në rajonin e Europës juglindore numri certifikatave ISO 9001 të regjistruara për milion banor është më ulët se në Bashkimin Evropian. Dhe Serbia ka nivelin më të lartë, ndërsa Shqipëria, Maqedonia dhe Malizi më të ultin. Të dhënat e fundit të publikuara nga Organizata Ndërkombëtare e Standardeve tregojnë se në raport me numrin e popullsisë mbetemi të fundit, i dyti në listë është Malizi dhe i treti Maqedonia. Sa më shumë certifikata të zotërojë një biznes, aq më të vogla janë barierat që has në tregun ndërkombëtar, pasi në bazë të marrëveshjeve tregtare certifikatat njihen si garanci për plotësimin e standardeve dhe cilësisë dhe ne jemi ende shumë brapa. Frika nga falimenti ka shtyr call centerat në Shqipëri të gjejnë një rrugë tjetër për të mbijetuar. Së fundmi, ato po synojnë të kthehen në qendra të investimeve në bursë. Pas ligjit të qeverisë italiane që nuk lejon më kompanitë call center të operojnë në vende që janë anëtare të Bashkimit Evropian, këto biznese po gjen rrugë të reja për të mbijetuar. Së fundmi ato po funksionojnë si qendra të investimit në bursë. Edhe pse këto kompani janë të regjistruara ende si call center, e quajnë veten institucione financiare. Këto kompani kanë nisur të punësojnë të rinj që njohin gjuhë të huaja, kryesisht italisht. Tani operatorët marrin në telefon qytetarët italianë dhe përpiqen t'i bindin të investojnë në platforma online tregtimi apo në aktivitete të kursit të këmbimit. Mësohet se një pjesë e kompanive të vogla të mbyllura i kanë transferuar punojësit në sipërmarrje të tilla. Po a janë legale këto kompani? Kompanit shfrytëzojnë hapësirat në ligj për të ushtruar aktivitetin e gjurmimit dhe hetimi i tyre është i vështirë pasi në qendrën kombëtare të regjistrimit të operator në përshkrimin e aktivitetit tregojnë se merren me promovimin e shërbimeve dhe produkteve, por në fakt bëhet fjalë për shërbime dhe produkte financiare, tregëtimit, të cilat mbikëqyren nga rregullatorët. Ndaj autoriteti mbikëqyrjes financiare po heton në lidhje me ligjshmërinë e tyre pasi rritja e rolit parandalues ndaj shoqërive që aprovojnë platformat e tregtimit online mbetet një nga objektivat e punës të AMF-s. Në këtë proces, autoriteti po kërkon vëmendjen më të madhe dhe nga institucionet shtetërore ligjzbatuese në drejtim të parandalimit të skemave dhe fenomeneve të paligjshme. 4 projekte në qytete turistike të vendit janë anulluar nga Banka Botërore. Ajo ka marrë vendimin për të anulluar tenderin prej miliona euro. Ky dhe të tjera informacione në blokun e lajmeve në vijim. Anullohet tenderi prej 63.8 milion euro i Bankës Botërore për 4 projektet e Bregdetit shqiptar. Është Fondi Shqiptar i Zhvillimit, i cili ka bërë publik këtë vendim, pa dhënë asnjë arsye, por në të njëjtën kohë duke lajmëruar se tenderi do të rihapet sërish më vonë, pa dhënë një datë të caktuar. Ndërkohë tenderi parashikonte mbikëqyrjen e punimeve në disa pika të veçanta në qytetin e Sarandës, Përmetit, Gjirokastrës dhe e Beratit. Edhe pse temperaturat kanë rënë me disa gradë gjatë ditës së djeshme, sërish situata e zjarreve vijon të jetë problematike në vendin tonë. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, në të gjithë vendin janë shënuar 15 vatra zjarri, ndërkohë specialistët e emergjencave civile janë duke mbajtur situatën në monitorim të vazhdueshëm në të gjithë vendin, ndërsa në operacionin për shuarjen e zjarrit janë angazhuar 153 zjarfikës dhe 27 automjete, 138 forca ushtarake dhe helikopter.
Vala afrikane e të nxehtit I ka lënë vendin temperaturave më të ulta këtë fillim javë. Sipas sinoptikanëve, pjesa e parë e javës do të jetë disi e freskët, por nga e mërkura temperaturat do të vijojnë të rriten, ndërsa ditët e para të javës do të shoqërohen me vranësira kalimtare. Do të ketë edhe zona malore duke rrezikuar shira të pakët. Të mërkurën pritet të nisë dhe rritja e temperaturave për të arritur në fundjavë mbi 38 gradë Celsius. Në javën e fundit të garës për kreun e PD-s janë intensifikuar edhe takimet e rivalëve Basha e Selami. Nga Berati ata janë përpjekur të bindin demokratët pse duhet I votojnë për të drejtuar Partinë Demokratike. Në javën e fundit përpara zgjedhjeve për lidershipin e ri në Partinë Demokratike, dy rivalet Basha e Selami kanë intensifikuar takimet, por edhe akuzat e ndërsjellta. Lulzim Basha kërkon një mandat të dytë, ndërsa gjatë takimit me demokratët në qarkun e Beratit, bën thirrje për bashkim. Vit ju kërkoj të vazhdoj sakrificën time, dhe nderin të vazhdoj ta kryesoj këtë betejë me ju, për demokratët e Beratit, për demokratët e Shqipërisë dhe gjithë shqiptarët e ndershëm që janë gati të na bashkohen në një luftë jo për kolltuqe dhe privilegje, por për ndryshim, e cila ka dhe mund të ketë vetëm një përfundim. Siç na mëson historia e vendit tonë dhe historia e civilizimit botëror. Ky përfundim do të jetë fitoria e vlerave, të cilat sot e kanë shtëpinë vetëm një forcë politike dhe në zemrat e antarëve të vetëm një shtëpie politike, që janë demokratët shqiptarë dhe Partia Demokratike e Shqipërisë. Ndërsa rivali I tij në parti, Eduard Selami, thotë se është figura që bashkon demokratët, ndërsa për Bashën ka këtë vlerësim. Diferenca më e madhe është midis të thënës dhe të bërës. Kur e dëgjon zotin Basha shpeshherë thu lup si unë, po kur e shikon në PD, thu mirë si ne. Pse e them të gjë? Nuk mund të qahesh që I njeh nga pikpamja teorike parimet dhe si funksionon një demokraci bashkëore. Mirë, por 4 vjet më vonë jemi më larg se kurrë, sepse ato çka tha dhe premtoi përpara nesh nuk I zbatoi. Edhe ndjekim tani thënien e ditës. Ska gjë më të shpifur se riciklimi I debatit shterp dhe antikombëtar që vë në dyshim ose që vërteton të qenit shqiptar të Gjergj Kastriotit. Fatmirësisht ky nuk është debat zyrtar. Ai zhvillohet midis njerëzve që me mendje lehtësi mendojnë se gjërat fillojnë të ekzistojnë në momentin që ata mësojnë diçka për to. Kërcitja e dhëmbëve është shenjë e bulizmit. Nëse fëmijët e bëjnë gjatë natës, mund të kenë qenë viktima të tij. Teknologjia vjen në ndihmë të moshuarve. Krijohet roboti që do t'i bëjë shoqëri gjyshërve të vetmuar. Përmbytje të mëdha në Kinë nga shirat e rrëmbyeshëm që kanë përfshirë vendin. Autoritetet raportojnë për 18 të vdekur dhe shumë të tjerë të zhdukur. Të paktën 18 persona kanë vdekur dhe 18 të tjerë rezultojnë të zhdukur nga përmbytjet në qytetin kinez Yilin në verilindje të vendit. Siç raportojnë autoritetet kineze, shirat e rrëmbyeshëm që goditën në rajonin kanë çuar në evakuimin e rreth 110.000 personave. Një skuadër kërkim shpëtimi e përbërë nga 32.360 veta është vendosur në qytet për të hequr llumin dhe mbeturinat. Në një deklarat nga Ministria e Punëve Civile në Kinë, bëhet e ditur se nga përmbytjet janë prekur më shumë se 11 qytete. Për shkak të rreshjeve të dëndra, shumë qytete kanë mbetur në ujë, ndërkaq kanë ndodhur edhe ndërprerje të mëdha të energjisë elektrike dhe transportit. Po ashtu, në disa qytete të Kinës, fluturimet janë anulluar dhe një numër I madh I pasagjerëve kanë mbetur të bllokuar në aeroporte. Moti I keq dhe medall kanë nxjerrë në brigjet e Italisë pako me lëndë narkotike. Ky dhe të tjera informacione shkurt me zhvillimet e sotme në botë vinë në këtë përmbledhje shkurt. Deti I trazuar në Itali ka nxjerrë në breg pako të mëdha me marijuanë. Zbulimi I parë u bë kur një roje bregdetare gjeti 2 pako, njëra rreth 20 kg dhe tjetra 3 kg. Në një zonë tjetër po në Abruzzo u gjetën pako me drogë në peshën e 100 kg. Në një plazh tjetër u gjet një dëng që peshonte 50 kg. Një nga hipotezat është që ngarkesa të ketë rënë nga ndonjë anije për shkak të kohës së keqe. Një infermiere 61 vjeçare u qellua për vdekje, ndërsa priste të votonte në një referendum jo zyrtar të organizuar nga opozita në kryeqytetin e Venezuelës në Caracas. Disa persona me motorcikleta kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të radhës së njerëzve, duke vrarë gruan e duke plagosur 3 persona të tjerë.
Më shumë se 7 milion votues kanë marrë pjesë në një referendum të opozitës të organizuar në Venezuelë. Korea e Jugut ka propozuar mbajtjen e bizetimeve ushtarake me veriun, pas një jave tensionesh të larta që pasuan testimin e një rakete me rreze të gjatë veprimi. Një zyrtar i lartë tha se bizetimet do të kenë si qëllim që të japin fund të gjitha aktiviteteve armiqësore që krijojnë rritjen e tensioneve ushtarake në kufirin e fortifikuar mes Koreve. Nëse bizetimet do të zhvilloheshin, ato do të ishin të para të nivelit të lartë që prej 2015-s. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al, ditët e fundit për shqiptarët që duan të studiojnë në Itali. Nxitoni të aplikoni pranë ambasadës italiane. Newsbomb.al, task forca bën nami në Tiranë. 13.014 kontrolle, pret 2.325 lidhje ujë. Syri.net, qaf tham, arrestohen 3 djem nga Shkupi për 16 gram kanabis. Lapsi.al, rëfimi, gruaja e djalit e ishbosit të Vefas dhe biu në ngriti kurth edhe ne. Opinion.al, si abuzohet në jug me çmimet, kosovari e paguan shezlonin 2 herë më shtrenjtë. Jeta është qef, fshati Xherie, kampion në kultivimin e rigonit, festojnë edhe për të. Në hapësirën tonë sportive do të flasim ndër të tjera edhe për Formula 1. Hamilton është triumfatori për çmimin e madh të Anglisë. Ndjekim bllokun me përmbledhjet sportive. Lewis Hamilton doli triumfues në shtëpinë e tij. Britaniku dhe skuadra Mercedes dominojnë në garën për çmimin e madh të Anglisë, e ndihmuar edhe nga gabimet e Ferrarit. Kjo ishte fitoria e 5 e tij në këtë pistë, prej të cilave 4 rresht, duke barazuar rekordin e një tjetër legjende, pikërisht Jim Clark. Me këtë fitore, Hamilton regjistron të 57-ën në karrierë dhe të 4-ën radhazi në shtëpinë e tij, duke vendosur emrin mes legjendave më të mëdha të Formula 1. Roger Federer vion ende të shkruaj historinë duke u bërë i pari tenist që fiton turneun e Wimbledon 8 herë dhe koleksionon 19 tituj Grand Slam në karrierën e tij. Tenisti zviceran ka mposhtur në finalen e së dielës Marin Cilic në 3 sete. Wimbledon është titulli i dytë i madh që fiton 35 vjeçari për këtë vit, pasi ka triumfuar edhe në Australian Open. I mjaftuan 45 minuta lojë që të bëj atë që ditë bëj më mirë dhe të fitoj zemrat e tifozëve polak. Në javën e parë të kampionatit, Sadiku, që juri në fushë në pjesën e dytë, ishte autori i golit të vetëm të shënuar nga Legia në humbjen 3-1 në transfertën me Gornik. Sulmuesi shqiptar shënoi në minutën e 80 kur rezultati ishte 3-0 për vendasit. Kërcitja e dhëmbëve të adoleshentët mund të jetë një shenjë se ata janë bërë pre-bulizmit në shkollë. Studimi zbuloi se fëmijët e moshës 13 deri në 15 vjeçare që kishin përjetuar ngacmime verbale në shkollë, kishin pothuajse 4 herë më shumë gjasa të vuanin nga kërcitja e dhëmbëve gjatë natës se moshatarët e tyre. Kërcitja e dhëmbëve tek adoleshentët mund të jetë një shenjë se ata po dhunohen në shkollë, sugjeron një studim. Një shoqat bamirëse e shëndetit oral tha se prindrit dhe shkolla duhet të jenë të vetëdijshëm për problemin, i cili gjithashtu mund të prek edhe të rriturit kur janë të stresuar dhe të shqetësuar. Studimi zbuloi se fëmijët e moshës 13 deri në 15 vjeç që kishin përjetuar ngacmime verbale në shkollë, kishin pothuajse 4 herë më shumë gjasa të vuanin nga kërcitja e dhëmbëve gjatë natës se sa adoleshentët e tjerë. Kjo shifër është e barabartë me 65% në mesin e të rinjve të ngacmuar, krahasuar me 17% të rasteve tek nxënësit e tjerë. Studimi shqyrtoi përvojat e më shumë se 300 adoleshentëve në Brazil. Kërcitja e dhëmbëve mund të çojë në dhimbje koke, në probleme me dhëmbët, ndalimin e gjumit e të tjerë. Ky fenomen duket se është në rritje, thon studiuesit. Bluarja e dhëmbëve në gjumë sipas ekspertëve është e dëmshme, por njerëzit shpesh nuk janë në dieni se po e bëjnë këtë. A munden robotët që t'japin fund vetmisë së gjyshërve? Teknologjia po jep përgjigje kësaj pyetje duke ndërtuar robotin shoqërues për të moshuarit. Për të bërë të mundur realizimin e projektit, kompania ndërtuese e robotëve në Izrael njoftoi se do të investojë një shumë prej $14 milion. Të moshuarit e vetmuar do të kenë dikë që i ndihmon në shtëpi. Dhe nuk bëhet fjalë për një qenie tjetër humane, por për një robot që do t'ua bëjë më të lehtë përditshmërinë e tyre. Grupi i të moshuarve të vetmuar tani po shikohet si një treg për industrinë në rritje të robotikës. Kompanitë e teknologjisë, prodhuesit e makinave janë ndër ata që po shqyrtojnë mundësinë se si robotët mund të ndihmojnë të moshuarit në shtëpitë e tyre.
Të moshuarit të cilët shpesh jetojnë vetëm janë në rrezik të izolimit dhe të vetmuar. Intuition Robotics, një kompani me bazë në Izrael që bën robot, njoftoi se ka marrë një shumë prej 14 milion dollarësh nga investitorët për këtë projekt. Financimi do të shkojë drejt zhvillimit të një roboti shoqërues. Toyota dhe IBM janë dy nga kompanitë më të mëdha të teknologjisë që kërkojnë mënyrën se si teknologjia mund të ndihmojë gjeneratat e vjetra. Ndërkohë industria e robotikës ka prodhuar më herët robotët që ndihmojnë njerëzit me aftësi të kufizuara në jetën e tyre të përditshme. Në rubrikën In Topic do t'ju trajtojmë sot problemin e varësisë ndaj celularit. Ajo quhet nomofobia dhe ka një sër pasojash. Lajmet e showbizit do të ndiqni. George Romero, krijuesi i filmave me zombi, është ndarë nga jeta. Ndërkohë Adriana Lima është duke kaluar ditë mrekullueshme në podrum të Turqisë me të dashurin e ri të saj. Kylie njihet mjaft për postimet e selfie të saj, por këtë herë aparatin ia ka lënë në dorë një profesionisti për të pozuar për GQ Mexico. Modelja 19 vjeçare i lë mjaft vend imagjinatës. Kylie Jenner së fundmi ka krijuar një linjë çorapesh bashkë me të vllajën Rob Kardashian nën markën e Arthur George. George Romero, krijuesi i filmave me zombi që lanë një impakt jetëgjatë në zhanrin e filmave horror, u nda nga jeta si pasojë e kancerit në mushkëri në një spital të Torontos. Ai ishte 77 vjeç. Romero shkroi dhe drejtoi klasikun e 1968-s, Nata e të vdekurve e të ngjallur, dhe gjithashtu 5 seri pasuese, përfshir hitin e 1987-s, Agimi i të vdekurve. Pak ditë më parë supermodelja braziliane i habitit të gjithë kur u fotografua me një të panjohur në Turqi, por tashmë ata nuk fshihen më. Adriana Lima është duke kaluar ditë mrekullueshme në bodrum të Turqisë me të dashurin e ri të saj, Metin Hara, i cili është shkrimtar nga Turqia. 36 vjeçaria braziliane dukej fantastike në krahët e turkut mbi një jat luksoz. Këta 16 qenë policie po nderohen për vitet e shërbimit. Prej një kohe të gjatë ata kanë ndihmuar në kërkimin e drogës, operacionet e shpëtimit dhe marrëdhëniet me publikun. Ndiqni për më shumë videon virale. Qeni Kurues, kohe 9 vjeçar vuan nga autizmi teksa fal bashkëjetesës 3 vjeçare me qenin ka rezultate mbreslënse të komunikimit e ndërveprimit social. Prindrit thonë se qeni i ka sjellë lumturinë kohen dhe se është kura më e shëndetshme për të. Fenomeni i fshehtë që ka përfshirë universitetet, braktisja gjatë vitit akademik. Dhjetra të rinj që nuk fituan në degët që donin nuk i kanë ndjekur studimet, ndërkohë lajme të mira për ata që synojnë universitetin mjekësor. Rektori Arben Gjata publikon llogaritjet e reja që do të favorizojnë maturantët. Call center gjen mënyra të reja mbijetese. Pas falimentimit të disa kompanive rresh në Shqipëri, kjo industri po shndërrohet në qendrat e investimeve në bursë.
Operatorët marrin në telefon qytetarët italian dhe përpiqen t'i bindin të investojnë në platforma online tregtimi apo në aktivitetet e kursit të këmbimit. Për mbytje të mëdha në Kin, autoritetet vendase raportojnë për 10 persona të vdekur e 10 të tjerë të plagosur. Shirat e rrëmbyeshëm që goditën rajonin kanë çuar në evakuimin e rreth 110.000 personave. Ndërkohë me mijëra të tjerë janë angazhuar në skuadrat e shpëtimit për të ndihmuar njerëzit. Ju zabëndoj që News në IN TV. Për më shumë ju sugjerojmë që ta vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të rishihemi.